Unë mendoj që burimi njerëzor nuk janë shumë problem aktualisht me këtë pjesën e ndryshimit pagave që u bë së fundi nga qeveria. Vendimarrja për pagat e kushtetit vendor. Ne kemi një qasje goxha të madhe, por ne si bashki kemi bërë edhe një të gjithë publike dhe ose një takim me gjithë bizneset zonës, ku ne kemi kërkuar të gjithë ato bizneset çfarë mund t'i ndihmojmë ne si bashki apo çfarë mund t'i ofrojmë ne atyre për pjesën e shërbimeve. Dhe ne, duke marrë kërkesat e bashkive, duke marrë edhe qasjen që kanë bizneset, ne kemi arritur të ndërtojmë edhe 100 profesionale për të shërbyer pikërisht jo vetëm bizneset zonës, por edhe pjesës së atyre institucioneve që ka bashkia, jo bashkia e madhit si bashki, si godinë apo si subjekt, por që operojnë si komunitet. Ku ne kemi bërë tashmë 100 profesionale, 6 mujore, së bashku me Ministrinë e Financave, të financuar nga Bashkimi Evropian dhe kjo, ku ofrojmë rreth 12 kurse, ku kemi rreth 140-133, por edhe në mosh që marrë një zanat dhe mendoj që kemi pas një rënje të pjesës të zanatit, por edhe pjesës së mungesës së zanatit. Po kjo, sepse kur thonë nuk kemi resurse, problematika është që nuk kanë resurse për zanatet, por jo për pjesën e burimeve njerëzore. Pra do thotë që matet nuk e kanë prekur çështjet e shpopullimit që kanë prekur gjithë Shqipërinë. Matet e kanë prek çështjet e shpopullimit, jo shumë masive, po ka hike dhe largime, nuk diskutohet. Më shumë janë drejt Mbretërisë Bashkuar, sepse dihet që mati është një ndër komunitetet më të mëdha në Mbretërinë Bashkuar, ku ka një rol kryesor dhe është ky është efekt zinxhir, të heqin njëri tjetrin. Edhe kemi pas çështje të tillë, megjithatë mendoj që ka dhe një trend fimi